pyes pak në dorë, në dorë, me bajamet si e? Mirë, po vajzën asë kam pas shumë mirë para një jave, ka qenë me atë që doktori dhe shumë mirë në aje infeksioni strep, që i thonë që ka qenë shumë i përhapur këto ko, këtu në Kanada, por mori i 4-5 ditë edhe e kaloi. Po, ndoshta ka qenë edhe në Shqipëri, por nuk është njoftuar, kam përshtypjen, sepse edhe këtu kam padur shumë probleme me bajamet. Mundet, nuk mund të them gjë, po këtu ka qenë edhe në media raportimet që është thënë që ka qenë një rekord infeksionesh, pra është rritur me 40% letë zovon, krasu me vitin e kaluar infeksionet. Nuk di në ka të bëj me klimën, besoj që jo, them drejten, besoj që jo, sëse të pak në zonë ku unë banoj në Toronto, nuk është klimë e pa natyrshme këto temperaturash. Ndryshe në pjesën perëndimore ku ka pas një javë, një situash, një val ekstreme të ftohtë që ka kriju shumë probleme atje. Por fatmirësisht unë këtu të pak në Kanada unë nuk kam dëgju për viktima, por fakti që kjo çështje e ka bërë lajm për Kanadan, fatkeqësisht ka një prapavit sociale që doktori e ceku pak, sepse për shkak të rritjes shumë të shpenzimeve etjetesës, të kosteve etjetesës, për shkak të rritjes inflacionit e tjerë e tjerë, interesave të bankave, është rritur shumë numri i të pastreve, numri i personave me nevoje specifike sociale, numri atyre që quen klasat të marginalizuara, dhe këto janë stresat e më të rezikuara, cilat janë vendosën veçanërisht në rezik kur ka temperaturat të kësaj natyre.